Jam në rolin e një gruaje të martuar, unë edhe pse nuk jam e martuar në jetë reale, besoj se e arrita deri diku, edhe jam stërvitur pak a shumë për këtë rol. Kam rolin e një gruaje e cila luan dy gjendje, gjendjen se si eshe ajo veten dhe gjendjen se si eshe bashkëshorti i saj. Pra, një herë se sa e brisht jam, sa emotive jam, dhe mënyra se si më shë bashkëshorti, një femër shumë gërnjare, e acaron shpesh, është shumë xheloze, janë zinjetën me pak fjalë. Këtë rol kam.